Futja parave falso apo të padeklaruara për mesrinasit është një nga krimet që mban policinë në alarm. Janë më shumë falsifikimi dokumentave, kalimi ose tentativa për të kaluar me falsifikim me dokumente të falsifikuara dhe le të themi duke qenë se ka një lehtësim për pjesën e shtetasve të cilët janë në konflikt, kanë një lehtësim në procedurën e hyrjes, shumë shtetas të këtyre kategorive mundohen që me dokumentat falsifikuara ose të kalojnë për në Shqipëri ose të kalojnë jashtë Shqipërisë. Drejtori i Departamentit për Kufirin dhe Migracionin në Policinë e Shtetit, Eduard Merkaj, foli edhe për një tjetër shqetësim, por nuk dha detaje për këtë gjë. Ne kemi disa vende të cilësuara me risk nga ana jonë, nga ana analizës qoftë analizës së policisë kriminale, qoftë analizës së Departamentit Kufirit dhe Migracionit, dhe ato vende janë në ato vende kolegët e policisë këtu janë më të fokusuar në kontrollet. Merkaj në fakt doli para gazetarëve për masat në kufi në lidhje me sezonin veror. Kontakte shumë të shpeshta dhe dy javëve të kaluara, kryesisht me kolegët malazez, me kolegët e Kosovës, me kolegët e Maqedonisë së Veriut dhe atyre grek, ne kemi rënë dakord që për çdo kërkesë që do vi nga ata për procedurë të lehtësuar në hyrje të Republikës Shqipërisë apo që do shkojë nga ne për në dalje të Republikës Shqipërisë, kemi rënë dakord që do të miratohet në mënyrë të menjëhershme. Ndërkohë 40% më shumë shqiptarë dhe të huaj kanë hyrë dhe dalë vetëm përmes aeroportit të Rinasit për këtë periudhë, krahasuar me vitin 2019 si viti me fluksin më të lartë përpara pandemisë. Me urdhër të kryepolicit Gledis Nano, i gjithë stafi komisariatit të Rinasit ka kaluar në turn 12 orësh me synim për ballimin e fluksit të udhëtarëve.